Ndize sirenat sirena të alarmit profesori njohur për për lëkundit forta e asa parashikohet magnituda. Sirenat të alarmit janë dezur për shteta si turq pas tërmetit 4.5 balë që ndodhi në lajgjen ilgaz të qankirit inxhinieri gjeofizik doktor profesor Ahmet Erkan para se mund të ketë një tërmet me magnitud 6 deri 6.8 ball Bolugere de Çank. Tërmeti i fundit kishte një magnitud me thellësi prej 7 kilometrash. Qendra e menaxhimit fatkeqësive dhe emergjencave njoftoi se lëkundjet e ditës së djeshme ishin të magnitudës 4.5 ball, epiqendra qendra cilit ishte zona e Çankiri. Tërmeti i 20. 27 dhjetorit në Chang, Ilgaz, në orën 16.4 të regon se në këtë rajon shtërjet thyrja në doli të veriut. Në të ardhmen ka një tendencë për një shkarkim më 6.0, më 6.8 midis bulu, Gere dhe Çank, nuk e dim kështë gjatjen apo datën egzakte, por duhet jemi vigilent, ka thënë Erkan, dy tërmetet të tjerë ka ndodhur në, në Çank, Ilgaz me magnitu 3.5 ball në 22 djetor dhe 3.8 në 1 djetor.